Paqja me ju o vëllezër dhe motra, le ta dëgjojmë Ungjillin e ditës. Leximi i Ungjillit shenjtë sipas Gjonit. Lumturitë qoftë ty o Zot. Jezusi u përgjigji: "Unë jam buka e jetës. Kush vjen tek unë nuk do të ketë ma kur uri. Kush beson në mua nuk do të ketë ma etje. Por ju thash, me pat e prapë s'më besoni. Të gjithë ata që mi jep Ati do të vinë tek unë, dhe ato që vjen tek unë s'do ta qes jashtë, sepse zbrita prej qiellit jo për të bërë vullnetin tim, por vullnetin e Atij që më dërgoi. E vullneti i Atij që më dërgoi është të mos humb asnjë prej atyre që më dha, por të ringjall në ditën e fundit. Po, ky është vullneti i Atit tim, që kushto sheh birin dhe beson në të, ta ketë jetën e pasosur, e unë atë do ta ringjall në ditën e fundit." Fjala e Zotit, lavdi ty o Krisht. Vëllezër dhe motra, ne kemi hetje uri për shumë gjanat, ose mendojmë që është për shumë gjanat. Edhe gabimisht shumë herë dhe kërkojmë Zotit që të plotësoj këto gjanat, duke menduar se atje në këto gjanat është gëzimi janë. Në fundit, tana gjanat që ne kërkojmë që mund të përmblidhem këto gjanat në bukurinë, në të vërtetën, në dashurinë, në bashkim. Të gjitha këto gjanat ka një emër, dhe është përmblidhen në emrin e Jezusit. Ai është buka e jetës. Ne ka bëjmë shumë herë që kërkojmë Krishtin sepse kërkojmë gjanat prej Tij. Shumë herë nuk jemi në pace, tamam sepse nuk kërkojmë Krishtin e vetën e vetë. Ai është i vetmi që ka mundësi me na plotësu zemrën. Edhe jo vetëm për një çast, Zoti dëshiron që marrëdhënia me të qëndroj për amshim. Ai është siguria e jetës sonë të pasosur, por jetën e pasosur qysh tash e deri në amshim. Kuraju, le ta kërkojmë Zotit që ta duam gjithmonë më shumë të Jezusin, por që të lejojmë përpara që ai të na dojë. Se askush ka mundësi me dash Jezusin me të vërtet nëse nuk lejon që Zoti ta dojë atë. Nëse nuk e pranon, e hapë zemrën ndaj dashurisë e Krishtit. Mirë, kuraju, Zoti na don pamas, do të na ndihmoj, le ta lejojmë që në kish dashuria e Tij të rritet brenda nesh. Kuraju. Edhe mirë, sot do të hapet konklave, do të bashkohen kardinajt për të zgjedhur papën e ri. Le ta kërkojmë prej Zotit që papa i ri të jetë një person që don shumë Jezusin, që të jetë një person sipas zemrës së Jezusit. Le ta kujtojmë dialogun e Pietrit me Jezusin. Jezusi i pyet: "A më don ti më shumë se këta? A më don ti?" Le ta kërkojmë prej Zotit që të jetë një person që me të vërtet është plot me dashurinë e Krishtit, që të na udhëheqë ne më shumë në takimi më të thellë me Jezusin. Kuraju. Në diocezën e Lezhës jemi të ftuar që këtë ditë të jetë kushtuar Zotit në lutje, në agjerim, në adhurim, edhe në kishën tonë katedrale e Lezhës, në orën 5 masdite, sot dita 7 do të bëjmë adhurimin. Pasaj ditën e nesërme do të jetë edhe një ditë lutjeje me këtë shëllim, me kërku Shpirtin Shenjtë që ta shndrit mendjen e zemrat e kardinajve që të zgjedhin papën e ri, sipas zemrës së Jezusit. Kuraju. Që lëftu Krishti.